Hanım incesi. İngilizce Hayriyan galiba Sami. O Hayriye Sıtkan Motor Mühendisi. Ve Masum Pikante. Pikante mi? Pikante mi? Bak. Dhe gjithë mërnat më gjithë që më digjojnë e kuptojnë që asë një nuk tajtojnë fëmijët një loj. Jo se e bëjnë me dashje, por dalimi fillon që ku fëmija 5-10 vjetë, që ti bën një të nxere e gjellë, ja ushton të tre fëmijëve dhe të njëri thotë musë më pëlqen kjo gjella dhe ti fillon i bën salame, kështu që aty fillon trajtimi jo i barabarti fëmijë. Sepse, sa më shumë ko kalon, edhe kush nën që kush nën më dëgjon dhe fëmijët nuk ja kanë thënë në sy që ti do atë dhe s'më do mua, jo, ti atë e mban kështu, ti s'më mban. Jo deri aty, jo. Ta harrosh. Jo deri aty. Ka arritur deri aty, arrin deri aty. Arrin dorë tamam, ne thonë me fjalë kështu, mirë. Mirë, motor, rrof, faleminderit. Telefonata më mëngjesi. Më mëngjes Aldo. Kush jeni nga Prishti? Unë jam Katja nga Durrësi. Katja, çfarë bën ti? Urdhë. Si ke qenë mirje? Po mirë, faleminderit. Me shëndet? Mirë. Po themi faleminderit derisa jemi. Ato me frymë. Ato thuaj, ato thuaj. Atëherë, për këtë temës, Aldo. Kam 3 fëmijë. Në asnjë mënyrë nuk mund t'i ndaj dot. Edhe atë që ta zonja tash për këtë ushqim i ke po, po do t'i përgjigjem, atë që kërkon do hajë, atë që të mund. Kështu që është gjë më elementare, dashuria ke fëmijët. Jo, jo, nuk po flasim për dashurinë tu. Mos e prekim dashurinë. Ndarje. Jo ndarje, jo. Po si. Bëhet fjalë për trajtimin. Domethënë, nuk mundesh ti trajtosh në mënyrë të barabartë. Pse? Sepse nuk je ti ajo e para. Edhe ti ndryshon me kalimin e kohës. Unë nuk mund të jo. Sinqerisht. Po nuk është gabimi, mos e ngatrojmë dashurinë, është vetëm dashuria. E kuptoj, por nuk mundem do ta bëj. Nuk bëj dot, nuk mundem dot. Nuk e bëj dot, e para punës, asë ke një prit, kam 5 një për e mbesa, o të gjithë një sojo asë. Po, një minut, një për e mbesa nuk është fëmija jytë, është i fëmijës tëndë. E kam tjetër mua mbeta, mos më nga tro. Mirë, mos më nga tro, është tjetër gjë ajo, nuk përkasin ty, përkasin fëmijë, babalareve, nënave të veta. Një për e mbesa, ne. Okej, po unë nuk mundem dot, unë nuk bëj dalim e dot, nuk e kam, nuk mundem. Nuk, e di kur bëj dalim. Nësa i shmi mua më vuan, ka një problem shëndetësor ose për të mos ka diçka. Po mirë, atëherë po. Po kshu jo, ardhë nuk e di. Ashtu japin dhe jetën për atë punë, ç'a thua? Ndoshta natyra ime nuk mundem dot. Unë do të kur bëj diçka për të tre, për nuk e di. Nuk e kam dot atë. Mendoj edhe një mirë, dakord. Mirë, se më rrof. Faleminderit shumë, provojmë tjetrën. Telefonata në mëngjesi. Okej. Mirë mëngjes. O, mirë mëngjes moj. Na të shmëndër. Mirë, ja të kështë durata në Durrës. Sa mi këtë...